zbulojt një tjetër bazë lëndë shplasëse. Këtë radhë aksioni i policisë është finalizuar në qytetin e Krujës. Blute e këti qyteti kanë gjithur një arsenal municion në në një banes në lagjën a baza i dhe kanë sekuestruar 800 copë fishek, 2 meter fitile eksplozivi, një pushk model 56, si edhe 23 kapsolat të cilat përdoren për shpërthim të lëndëve plasësa. Pasë zbulimit të këti arsenali municionës luftarake, Policia ka vënu pranga shtetasin shëqyr keqi 29 vjeq, burime nga blute krujës, bëjnë me dje se 29 vjeqari keqi, kishte kohë që vëzhgohi nga policia, ndërsa a ende nuk ka dhën as një deponim në polici, se kuj ka siguruar municionet dhe për qëfar arsye i posedon të ato. Policia po punon për zbardin në të tira detajeve të këti rasti. Prodhimi i lëndve të eksplozivit në mënyrë artizanale si edhe mbajtja e tyre në banesa, ditët e fundit është këtyre në lajmë dite. Vetëm pak ditë më parë usbuluan baza të përgatitje së lëndve eksplozive në Malsinë Madhe dhe në qytetin e Lejës.